Jam duke u njohur, thotë, me një vajzë besimtare e cila i ka të gjitha, thotë, sjelljen, edukatën, fenë, besimin edhe hixhabin. Mirëpo, familja ime në momentin që e mori vesh që kjo vajza është me hixhab, më kanë dalë të gjithë kundër. U inatosën me mua, thotë, dhe mami më tha, Nuk ka shans që të futet në shpinë tonë një vajzë e tillë. Më mirë rri pa martu se sa të martohesh me të. Jemi dakord, më thanë, që të falet, por pa shami. Si e shpjegon këtë gjë? Bëj sabër vëlla, bëj durim. Ai që po martohesh je ti, as babi jot as mami jot. Kështu që nëse goca ka këto virtyte që ti përmende, shkollën, edukatën, sjelljen, moralin, komunikimin e mirë, është e dashur për ty, paska dhe shaminë, mashallah tebarekallah, shumë mirë, elhamdulillah. Mund të dalësh në vete, prindërit meqë kanë dhe fëmijë të tjerë, meqë kanë dhe moshën, çfarë problemi ka, nuk është kusht patjetër ta fusësh ke shtëpia. E fut në një shtëpi tjetër, merr një hyrje tjetër me qera edhe mbështetju Zotit, shif jetën tate. Këta prindër inshallah taala një ditë do të ftjellohen, do të do t'ju vi mendja inshallah taala.